Aktualisht, shtetet e bashkuarat Amerikës janë të interesuara këtu për dy gjera. Vetëm për dy. Ne, Ballkani me qenë stabil. Mos me pas konflikt. Mos me pas rrezik të shpërthimit në një konflikt. Kjo është gjëja e parë. Stabiliteti. Siç duket, siç e pam gjatë gjithë kësaj periudhe në të cilën u zhvillu lufta në Ukrainë, na e pam që Ballkani domthonë është nën sigurinë e plotë NATO-s së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Rusia s'ka mujt të kërkon mendes asnjë votër, asnjë trazir. Që është shumë mirë. Po kjo është gjëja e parë. E dyta, që është më konkrete, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuara që një problem esencial i cili po e mban peng Ballkanin, Ballkanin Perëndimor, është të thotë mos marrveshja historike midis Kosovës dhe Serbisë. Domthonë që ky është sani i dytë për cilin administrata amerikane interesohet. Për te këtyre dy gjërave nuk besoj se interesohet për diçka tjetër. Ka qenë një kohë, më njëherë pas pavarësisë, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë të interesuara dhe kanë qenë shumë të angazhuara për rritjen e njohjeve të shtetit Kosovës. Ajo politika mor fund. Amerikanët mund nuk angazhohen në atë punë, me na siguru neve njohje. Se e bo shteti pavarur, dush migra vetë punës. Dush vetë me lëbu. Sa njohje i puni kja qeverisës, jam rrjel. Problemi i njohje... Po sa njohje? Një problemi njohjes, i njohjeve ka orë dhe maheret, ka është shfaq. Do të tëtë, ne, kur flasim për relacionet e Shtetet Bashkuara të Amerikës me Kosovën, do të mi po këtë relacionin këtë dy rafshë. Do të siguria edhe dialogu me Serbinë. Sa i përket dialogut me Serbinë, Amerikanët e kanë botë të qartë, një që. Dialogu duhet me përfundu me njohje reciproke. Dy, ne e mbështesim Bashkimin Evropian në procesin e ndërmjetësimit të këtij dialogu. Tre, Kosova duhet me qenë e gatshme jo vetëm me refuzu, jo vetëm me na ofru joja, të më, jo këte, jo këte. Amerikanët ashtë janë shumë të interesuar me dëgju për çka jemi na. E për çka jemi na? Po këtu është problemi, na këtu duhet të fokusohemi. Jo të shpërndojmë dhe të akuza abstrakte degradimi relacionës. Për shka jemi na? Problemi është këtu. Problemi jo vetëm i Albin Kurtit. Jo vetëm i Albin Kurtit. Unë nuk jam pesimist në kjurë. Jo vetëm i Albin Kurtit. Po problemi i të gjithë liderve politikë në Kosovë. Defetistika në Kosovë. Edhe i PDK-s, edhe i AK-s, edhe i LDK-s, i të gjithëve është se nuk po kanë guxim me folë, me terma konkretë se si na mundemi me dalë nga kjo gjendje e vendumrimit ta, kjo gjendje e blokadës në të cilin. Për që dollën, që dollën problemi. Që kjo problemi ju në me Amerikanët, se na nuk po jemi në gjendje mi ofru një letër Amerikanëve, në të cilin ne shumë 2-3 gjera konkrete. E thonë, Kosova, institucionet të soj, janë të gatshme për këtë alternativë, për këtë. Na veç të dhëmi, jo, se dukte, edhe shujem të shpia. Këto në konsideroj se është aje qka qalën në raportet të una me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo diçka tjetër. Nëse pret ti që Amerikanët me omorë me neve, qyshen morë në kuhrat e zymëta, ato duhet të harrojnë.